Kushdrobi i bashkohet Trepçës në finalen e Kupës së Kosovës, a do të jetë bashkimi apo si kalë Prishtina, presen në gjysmëfinalen, e parafinale më së mund themi mes bashkimit dhe Prishtinës prerë, Zeçirit nuk e sheh. Kupës vendos luaj me Morinën, Morina lirohet, provon për tre, Altin Morina, shkon brenda, vi pikët e para për bashkimin. Smith për Wilson Anja, nuk i ndohet një mi pik, Dardan Berisha në keqen shumë në balore për tre shonon. Berisha që nga anash, Luan me Wilson, Luan një për një me jo mi pik, Berisha për tjetër treshe, edhe njerë, shonon Dardan Berisha. Altin Morina, ja Leviza shumë e mirë, pasime shumë i bugur për Kupës. Super asistemi Altin Morinës. Berisha, Berisha për tjetër treshe nga kjo distanca. Ajajaj, qfar treshe nga Dardan Berisha. Nëndim Smith, Wilson për Berisha, nash në flok, Berisha për tjetër treshe. Roman të lirohet Morina, topi është për të Morina, dalje në balorën e treshe më shtir. Edhe Altin Morina. McLeod, në mbrojtje e mirë Armstead, edhe Matej, McLeod, pasimi për Kobës, një akcion shumë i bukur. Shohim Berisha, një ashtë i lirë Davis, banohet me pasim Berisha, është interferuar në gjuajtën e Davis, për është gjithashtu, topi ka hynë brenda dhe ka një faul. Kërkën topi një Anjeva, në palore, provon për tre, mukë një Anjeva. Marina për Hesnes, Hesnes nga anash për tre, oh, sa e bukur kjo treshe. McLeod shkon vendet e për te McLeod shënon me faul. Armstead, pasime shumë e mirë për Shai Davis, tjetër koridor i lirë për të. Në pasim për Kupës, ja Lejson Zeçiri pa markuar për tre. Shumë e bugur treshen. Për Zeçirin, për treshen e dynë me ra, Lejson! Zeçiri! Altin Morina. Lëviz mirë, Hesnes nga fërsia. Pik të leta, Berisha. Lëviz mirë, Berisha, mbi Kupës, përdor tabelën për të shënuar. Shqip ku e ka trupin. Ja, ne pasim shumë i bugur për Clark, pik të leta. Të ndvuaj, vazhdojmë të atësia sa i përket pikëve për Prizrena të si qirë kononit jetën nga ana, shënon për tre. Ja, ne pasim për Berisha, provon për tre, Berisha, tjetër treshe. Ka tartan Berisha. Dhe sekundat e pak të këshim bitur në aksion. Janë i treshe Davis. Oh! Edhe këshënon. Asimi për Jumi Pig. Anë më te, Jumi Pig në gjuajt e shumë e vështir. Tjetë e kontestuar. Me Klaud. Pasimi shumë i mirë. Janë i treshe nga anash. Jumi Pig. Iqen, pravon të sulmoj. Davis, zjetë të bënja, shtë janë Eva. Televizë e mashtru e se shkon vetë në leja. Fenomenali. McLeod, pasimi shumë i mirë për Hesnes, prerja dhe më e mirë. Pali tashmë Davis në mesin e dy kundërshtarëve, pasimi për Janjevën, mashtron një kundërshtarë, shkon vetë në sekundën e fundit. Jomi Pig për Daniels, mbi Davis për tre. Will Daniels. Jomi Pig, pasimi për Morinën. Morina mashtron një kundërshtarë, provon në leja, parin shënon më në fund, Altin Morina. McLeod, një përnjë me Shqirko, McLeod, o shfa Leviz e Bugër, McLeod për dy! Prenda shkon kjo gjuajt e më në fund! Sakta dhe në këndy të një me pik, pa pran Kupës, Davis, vjen e skrin Berisha, Davis nalit për tre, bang! Qar treshe ma dhe kjo, ka Shahi Davis! Për pak të mbas dobin e ka tash më Morina, koridori kreti lirë, provon të bërtimin shënon, Altin Morina! Mendoj shumë e mirë është nga Shahid Davis me 21 pik. Jetë e stanë Zeçiri. Ta ishën kontribueset më të mdhenjë. Ja dhe pik tjera për Altin Morinën. 66, 81. Trepça Prishtina do tjetë finalja e Kupës të Kosovës.